Ambasadori i bashkimit e Europian në shkup David Gir, përshëndeti sot dinamikën e rejtë të obisedimeve me shkupi dhe Sofjes në tentim për të gjetu zgjidhe për kontekstin bilateral. Gir i kujton se për të ma dritje shile për hapin e negociatave, ma që dë një duhet të bind të gjitha vendet antare të besë, përfshire dhe Bulgarin e cila tash një kohë po blokon këtë proces. Ajo që duam të shohim është të hapja e negociatave me vendin tuaj sa më shpejt të jetë mundur. Kjo do të thotë se du të bëhen përpjekje pjekje të vazhdueshme nga të gjitha 27 vendet antare të bëhes që të arrihet marveshje për hapja e negociatave me Macedonin e Veriut. Ambasadori tha se shpreson që sa më shpejt Macedonin e Veriut të i kaloj pengesat dhe të marrë datën në mënyrë që të kthejt për kushtimi në procesin e reformave, që si basti është interes primari qytetareve të vendit. Ne shpresojmë që ky dialog i intensifikuar mes dy vendeve të rezultojë me hapjen e negociatave me BE-n sa më shpejt që të mund të fokusohemi tek agenda e reformave. Duhet të vazhdohet me implementimin e reformave, që është interes primar i qytetarëve të vendit tuaj. Pikërisht implementimi kësaj agjende të reformave është rruga më e shpejt drejt BE-s, drejt antarësimit të plotë. Ambasadori Gjirë përkujtoj edhe mesajet e djeshme të shefit të diplomacisë europiane Gjose Borel, se në Bruxelles ka vullnet të fotë për perspektivën europiane të Macedonisë e Veriu dhe rajonit, por nuk mund të bëjmë premtime konkrete, pasi procesi varën nga një qështje bilaterale.